E nisim direkt diskutimin me Zotin Cako, që është komiteti të 300-ve? Tashi, në qofë se më lejon, duhet të flasim dy lafe për inaugurimin e presidentit, se është ngjarje e madhe. Vetëm dy fjalë, do flasë të Bidenit. Okej, okay, po. Vumëre disa gjera. E para njerë, ymni u këndua nga një satanist e shuar si Lady Gaga, dhe ymni Amerikës i kënduar dhe i kryuar kryesisht nga të bardhët, por dhe nga të zinjt, nga populli lirë amerikan, u këthy e këshu në muzikë hip-hop, karakteristikë afrikan, për të dhe një mesaj që aty do fillojnë të komandojnë, do më thëmë, pakicat të zinjt, unë që e përktheva, karakteristika tjetër që vura re ishte veshja me atë ngjyrën lilat të të gjitha zonjave, po të shikosh, sidomos kjo që është shumë marksiste, kjo Kamala Harris. Edhe Clinton. Dhe po të shikosh edhe ajo Lady Gaga kishte atë plumbin që shikojmë në atë filmin Hunger Game, po, që është bërë para disa vjetësh. Dhe me këto ngjyra, me këtë veshje dhe me atë logon e Lady Gaga që di çfarë bën, nuk vendos simbolet kot. U dha një mesazh që domethënë shoqëria amerikane mund të kthehet si në filmin Hunger Game. Në aty pa më vetëm një të bardhë i cili ishte i mbaruar dhe ishte presidenti, dhe fjalimin e mbajti një indian e re, edhe kjo Kamala Harris e re, dhe u përpoq që qeveria botërore ose komiteti 300-ve të jepte një mesazh që të bardhët janë duke ikur dhe duke rënë nga fuqia në Shtetet e Bashkuara. Dhe njëkohësisht në fjalimin e presidentit Biden, i cili është një president i kapur i Illuminatit dhe nuk përfaqëson vullnetin e shumicës së popullit amerikan, u fol dhe u përmendën shumë gjëra, u përmendën të zinjt, u përmendën që ai do forconte rolin e tyre, rolin e hispanikëve, rolin e transgjendrëve, madje një transgjendër e ka marrë dhe këshilltar të përqesjet e shëndetësis. Për kërë nuk u fol aty, vetëm dy fjallën nuk të gjovat përmend të presidenti Biden, fjallën burë dhe fjallën familje dhe fjallën të bardhë. Vetëm këto fjallë nuk i përmend.